Jeta private e këngëtarit të njohur Blero po vazhdon të ngjallë kureshtin e fansave. Teksa javët të fundit u përfol për ndarjen e tij nga partnerja, ai më vonë zbuloi se dyshja janë ribashkuar. Por këngëtari nga Mitrovica nuk ka zbuluar ende identitetin e saj, duke postuar në rrjetet sociale vetëm detaje të vogla. Ndërsa së fundmi ka zbuluar më shumë se çdo herë tjetër, duke ndarë një foto ku ajo shihet më kurriz teksa gatuan në kuzhinë. Dashuria është kur ajo gatuan, ka shkruar Blero në mbishkrimin e imazhit. Mbetet të shihet në vazhdim nëse këngëtari do të vendosë të zbulojë portretin e vajzës që i ka rrëmbyer zemrën. Kujtojmë se Blero kohë të fundit është përfolur për një ndarje me partnerin e tij, duke shkaktuar një reagim të ashpër edhe nga publiku.